Në kuadër të muajit të letërsisë në kopshtin numër 1 në qytetin e Korçës, është zhvilluar një aktivitet me qëllim afrimin e fëmijëve me librin. Kultivimi i dashurisë për të lexuarin është bërë përmes rrëfimit të disa prallave nga ishmësuesja dhe aktoria Desdemona Mehmeti. Dambi i vogël u ngrit e shpejt në këmbë. E vështrom dhe i çuditën një ishte që e rethonin. Për edukatoren Soni Lanake, është e rëndësishme që brezin e rita edukoj me kulturën e leximit si një dritare që hapë horizonte të pafundme në rrugën e gjatë të dijes. Kjo është një veprimtari që organizohet në kuadër të muajit të letërsisë, në bashkëpunim me prindrit edhe me librarinë e qytetit. Në përmjet kësaj veprimtarie, synojmë të afrojmë më tepër fëmijët me librin, me leximin, dhe njëkohësisht pasurojmë dhe bibliotekën e klasës, të kopshtit, po edhe të shtëpisë. Në këtë kopësht ne kemi bërë pjesë të veprimtarisë ditore, që të lexojmë një prallë në çdo fund veprimtarie, duke i bërë fëmijët të kuptojnë që libri është një magji dhe të futë në një botë krejt tjetër. Në përfundim të këtij aktiviteti, fëmijët kanë përzgjedhur mes një larmie botimesh për fëmijë, prallat e tyre të preferuara, për të pasuruar kështu dhe fondin e bibliotekës së kopshtit që ata frekuentojnë dhe edukohen.